Nai Murseli kishte një marrëdhënie të ngushtë me kushëririn e tij, Kushtrim Kokalla. Person të cilin pavarësisht diferencës në moshë mes tyre, e merrte kudo dhe i financonte dhe shpenzimet. Madje si shprehet Shaban Murseli, Naimi, me miratimin dhe të Liridonës, e merrnin pothuajse gjithmonë me vete me pushime. Edhe kanë pas raportet mira. Po Kushtrim Kokallën e ka djalë të hallës, Naimi, apo djalë dajës? Se... Edhe djalë të hallës. Pe kuptaj. Dhe thot ka pas raportet mira. Më duket nëse nuk ka bëj në bas të rjetëve sociale, a i ka kalu edhe pushime bashkë me të ndështë? Po, ashtë lidhë një në kondë. Për shumë edhe vetë Liridona ka thonë pimurim se s'ka tarë na asë. Gjithmonë e kanë murë edhe në pushime kushtrimin me veti. Është e vërtetë. Me këto pushime, shihet qartë se Kushtrim Kokalla postonte foto të afërta vetëm me kushuririn e tij Naim Murseli, duke mos përfshirë në foto të përbashkëta as Liridonën me dy fëmijët. Në Udevalla jeton dhe njëri prej vëllezërve të Kushtrim Kokallës, Astriti, që punon si shofer autobuzi në këtë qytet. E kontaktuam për intervist dhe refuzoi me arsyetimin se nuk di asgjë më shumë se sa ka dalë në media, por duke dënuar veprimin e rënd dhe shprehet se nëse e ka bërë kushtrimi, le të marrë dënimin e merituar. Njeriu të ngushtë Kushtrim Kokallës punojnë si FSK-s, Naim Murseli besoj sekretin më të madh dhe më kriminal, planin për vrasin e bashortes së tij Liridona. Ishte ky person që bëri rolin e ndërmjetësit dhe gjeti vrasësin me pagesë, bashkëfshatarin e tyre të Cermjanit, Granit Plava. Ky person, Kushtrim Kokalla, di më shumë se emri i qitësit ndaj Liridonës. Kur është larguar nga puna juaj dhe a ju ka dhënë një arsye pse është larguar nga puna? Jo, u larguar nga fundi i shtatorit në fillim të tetorit dhe më ka treguar ndoshta një muaj ditë më para se i kishte planet me shpërngul në Kosovë, në Prishtinë, në një shtëpi të re. Dhe ka pasur dëshirë, ka bërë planet shumë të mira dhe ka pas dëshirë të shpërngulet në Kosovë. Ajo ishte shpreha e saj, nuk e di ma tepër. Ishte dëshira e saj apo e respektimi dëshirës bashortit saj? Nuk e di, ajo e ka shprej si dëshirë e vetja. Nuk e di nëse ka qenë prej fillimit dëshirë bashortit apo e saj. Nëse mund të pyes, përse keni vendosur ta prishni bashkëpronësin, të ndaheni në marrëdhënie biznesi me Naimi? Po si stash edhe më herët, kja ka qenë mas që e ka publiku këtë ide në Kosovë, në Shqipëri, apo në media ku ka dalur, dhe kjo ka qenë arsyeja, mandeja i me ka treguar se ka edhe tjera biznese, kështu që më smendin do shta unë e vetën keq, dhe aje ka vazhdu jetën e vetë, unë e kom vazhdu të anë. Po, a u mërzit aji nga këj fakt? Nuk do kja që i mërzitur në këtë fakt. E keni mbajtur ju më të punësuar Naimi në atë periud? Jo, se krejt ka qenë, krejt ka ndodhur në randa një viti, të gjitha. Prej 2021 dikun ka fundi dhe deri, që më thonë, qeshori ndoshta. Qeshori Koriko 2022. Ai mandej ka shpërndohë, kom pa postime në Facebook, ku ka shpërndohë postime që i kemi bërë na, por jo që o koni punësuar mandej. Okej. Zoti Baki, ju thoni që biznesi është si investuar gjysmë për gjysmë, apo jo? Po. Ja keni bler një shtet si suedez si biznes? Po. Okej. Okay. A e keni parë që të investoj ai pjesën e tij financiare në gjysmën e tij? Ja ka dhënë shtet si suedez apo kjo është një marrëdhënie mes atyre të dyve? Jo, ajo ka qenë një marrëdhënie mes atyre të dyve.
A keni dijenju për zhdukjen e një mikeshe shqiptare apo suedeze të Liridonës në Udevalla? Jo, nuk di më shumë se çka po del në media. Nuk kam informata që u zhduk ndonjë shqiptare nga Udevalla. Mendimi im është që Udevalla nuk është qytet shumë i madh dhe nëse kishte ndodhur një zhdukje e një personi shqiptar apo shqiptare, atëherë ne të gjithë kishëm ndihmë herët për këtë. Nuk e di se si ka dalë ky spekulim. Shpresoj që nuk është e vërtetë. Nuk di çka do të them për këtë. A keni bërë ju fushat pas vdekjes Liridonës, pas vrasjes së saj? A keni bërë ju dhe lokali juaj fushat për mbledhje fondesh për fëmijët e Liridonës? Nëse po, për cilën arsye dhe sa shumë e mbledhur dhe kujt ja keni dhënë? E kemi bërë për familjen e të ndjerës. Në ato moshin kanë qenë shumë dashamirë dhe kush ka pas mundësi me dhënë diçka për shpirtin e bardhë të ndjerës, kanë kontribuu si mas dëshirës dhe mundësisë. Shuma ka qene mirë, nuk dua të apotikaj, por jam konë, kam qenë e Kosovë para një 1 dite, për mja tërguar familjes, të Liridonës personalisht dhe të shprengu shtime. Dja keni dhëmë këtë shumë? Po. Familjes vlajt, thoni, dhe babajt? Vlajt. Okej. Okay. E ka mirë pritur a i këtë njësëm tuaj? Shumë e ka mirë pritur, a e ka ditur edhe se çfarë motre ka pasur, të gjithë e kanë ditë se çfarë vajzë ka qenë dhe familjen e tyre, por si edhe për ne të gjithë, shumë mirë e ka mirë pritur. LinkedIn, a i ka shkruar që është këshilltare, diçka e sigurisht. Si ka prezentu veten, veç kështu e prezenton veten. Që fërshekvin së rodivare, këshilltar për sigurim e folksam. Kjo s'është e vërtetaj, kur s'ka punu, kur a njëri rog s'ka morë. Ma nëzirë prapa ty? Na i mërselit saknar mëllogës e nga gëman. Na i mërselit nuk ka kurfar angazhimi në ndonjë sipërmarrje. Nuk ka? Nuk ka, pa thot këtu. Na i mërselit saknar mëllogës e nga gëman. Pra nuk është pronari ndonjë biznesi në Suedi. Kështu është këtu shënime. Po. Nuk ka asnjë makinë e regjistruar në adresën e tij. Po thotë këtu. Mhm. Mm Namet na imit ka qenë Sferjes Byggsajt. Ka qenë e regjistruar në emrin na imit në vitin 2018. Çfarë është? Sferjes Byggsajt AB. Mm -hmm. Ndërtimi i faqeve për të më thonë, këj ka punu faqet për internet, edhe ai ka qenë drejtar, edhe ka qenë pjestar i bordit, statusi jo aktiv. Që nga dy? Në 2018 është thëmiluar, jo aktiv. Po, kanë qenë aty Valmir Spahiu, Liridona Spahiu, Naj Murseli, Naj Murseli, edhe drejtor, edhe antar i bordit. Po, kush është Liridona Spahiu? Liridona është gruja e këti, ish gruja, se edhe kjo është ndarë për i gruës. Kush është kjo? Valmiri. Qa përvajson? Është një djallë aty. Të më thonë, ajo veç e ka formue edhe ka posë.